Sot kryetari i komunës së Tetovës, zotri Bilal Kasami, zhvilloi një takim të rëndësishëm me pronarin e kompanisë ekolog Lazim Destani, ku diskutuan rreth projektit madhor të stadiumit të ri të qytetit të Tetovës, njoftojnë nga komuna e Tetovës. Ky projekt përfaqëson një nga iniciativat më të rëndësishme për qytetin ton dhe është më shumë se një rikonstruim fizik. Ai është një simbol i përkushtimit ton për zhvillimin dhe përparimin e komunitetit tetovar. Stadiumi i Tetovës ka qenë për dekada një hapësirë ku qytetarët kanë përjetuar emocione, suksese dhe krenari. Me këtë projekt synojmë që të krijojmë një ambient modern dhe jo vetëm që do të përmirësoj kushtet për zhvillimin e sportit, por dhe do të përfaqësoj energjinë dhe pasionin e qytetit ton. Ky ndërtim është një investim për të ardhmen e rinisë së Tetovës dhe një hap drejt standardeve më të larta për mirëqenien dhe zhvillimin social të qytetit, thon nga komuna e Tetovës. Projekti i stadiumit të ri përfaqëson gjithashtu një shembull të qartë të bashkëpunimit të frytshëm midis sektorit publik dhe atij privat, ku fal angazhimit të përbashkët, po japim jetë një projekti të rëndësishëm që do të shërbej si simboli bashkimit dhe progresit të komunitetit ton. Komuna e Tetovës në bashkëpunim me kompaninë ekolog do të vazhdojë të punojë pa ndërprerje për realizimin e këtij projekti, me synim që Tetova të ketë një stadium të denjë për ambicjet dhe potencialin e saj. Kjo iniciativë është vetëm fillimi i një kapitulli të ri për qytetin ton dhe për të gjithë qytetarët e Tetovës, thon nga komuna e Tetovës.